Mirëmëngjes, miqtë të dashur të programit të mëngjesit. Jemi përsëri këtu në Lulishtën Buçaj. Dhe pranë jush do të jem unë Lorentina për të ju ofruar këshilla rreth kujdesit të lulës nga Ulferia. Kemi zgjedhur këtë lloj për arsye se në këtë kohë të vitit kjo është e mbushur me fruta, të cilat janë në formë të kokrzave, të cilat varësisht nga varieteti mund të jenë me ngjyra të ndryshme. Por për momentin ne do t'ju bëjmë prezantimin e varietetit me ngjyrë pembe. Për mbjellje, si gjithmonë do të bëjmë përdorimin e substratit, i cili përmban materie organike, për arsye se kjo ka nevojë për materie organike për të zhvilluar sa më mirë. Kjo lule apo shkurrë është mjaft karakteristike për këtë kohë. Pra kjo lule në këtë kohë të vitit i përmban këto frutat, kurse ka një pamje të mirë edhe gjatë pranverës, ku lulëzon kryesisht nga muaji maj, i ka disa lule me ngjyrë të bardhë, të cilat duken shumë bukur. Është një shkurrë mjaft e bukur, përveç pamjes mirë që ajo ka, ajo i bën edhe ka rëndësi të madhe edhe për ekosistemin, për arsye se është një bim tek e cila gjatë tërkohës, do më thonë, ka bletë dhe ato janë mjaft të rëndësishme për planetin. Këto mund të mbjell një kudon në përkupshin tuaj, por gjithashtu mund të avendos një edhe në përvazo, si që po e bëjmë bjelljen edhe një sot, të cilën gjatë kohës pranverës, verës dhe vjeshtës mund të avendos një jashtë, talen e diku, kurse gjatë dimrit është mirë që të vendosë diku ku nuk ka era të forta. Për ujitje është mirë që të bëhet kontrollimi i dhëu, do të thonë kur thot dheu, atëherë dhe duhet të bëhet ujitja. Ja, pra kemi përfunduar me mbjelljen. Kjo shkurë rritet diku, ky lloj varietetit rritet diku të 10 cm, por ka lloje të cilat shkojnë deri diku 1 metër e gjysë dhe mund të duket shumë bukur në kupshtin tuaj. Pra kjo ishte lulja nga Ulferia, të cilën ne ju sugjerojmë që ta mboni në kupshtin tuaj. Kaq kishim për këtë javë, juftojmë që të na ndeshni prapë javën tjetër, ku do të jemi sërish këtu në Lulishtën Buçaj. Miru takofshim.